Mbrëmë, faleminderit, kënaqësi. Zoti Softa, në gjykimin tuaj, çfarë e ka shkaktuar këtë vetvrasje? Stresi, gjendja e rënduar psikologjike? Po mund të jenë shumë faktorë. Në përgjithësi janë stresin punë, janë gjendje emocionale, çrregullimet personalitetit, mund të jetë sedra e semurë, e gjitha ato faktorë të cilët për shkak të një situate që ai ka kaluar për mundësinë e humbjes vendit punës për shkak të një gjyqi, atëherë kjo mund të ketë sjell qëndrimi gjatë në detyrë, orët jashtë orarit, e gjitha këta faktorë të cilët janë një stres në vete për gjithë ata që janë kryesisht të policisë, por dhe të burgjeve. Pra punojës e policisë dhe punojësit e sigurisë në burgje jetojnë një stres të më të rënduar se sa vetë shoqëria. Plus që ata janë qenie sociale, janë qenie njerëzore që kanë të njëjtat stresin që ka dhe vetë shoqëria në tërësi. Dhe gjatë kësaj periudhe kemi një sasi të konsiderueshme vetë vrasjes që kanë ndodhur në territorin shqiptar. Të paktën të marra dhe nga statistikat e ndryshme që shkojnë diku ka 250 apo 260 vrasje në vit. Pra janë vetë vrasje të cilët vinë me armë të zjarrit, vinë nërmet lëndve të tjera, si që kanë qenë rasti i depresionit apo presionit që ka pasur ajo zonja ndurës, vetë vrasin dhe për komisaratet e policis, streset si ka qenë ke komisaratet nr. 3, që për shkak të bullizmit personi ka vrarë kolegun e ti, dhe kur kjo ndodh tek personat me uniform dhe me armë të shërbimit, kjo pastaj është akoma dhe më rënd, sepse mendoa ky në këtë moment pati vetvrasje duke vrarë veten, po mendoa në mos mund të vrisë kolegët apo mund të vrisë personat të cilët mund të kenë komunikuar apo mund të jenë personat të cilët kanë qenë eplorët të tij dhe duke i konsideruar data për gjengjit, po e themi për atë moment emocional që e kanë shkarkuar apo do ta shkarkonin nga detyra. Po, po e flisim edhe pak më parë me zotin Demi, reagimin që duhet të ketë shoqëria në rastin konkret, kolegët e nën komisarit, si ka mundësi që nuk kanë vënë re asgjë për sa i përket kësaj rëndese psikologjike që ka pasur, si pasoj e një ngjarje, një dënimi për cilin ai duhet largohej nga radhët e policisë së shtetit? Po nuk janë vetëm kolegët, është vetë institucioni, është detyra institucionale që e ka për detyrë, është ai kontrolli periodik, kontrolli përditshëm, gjatë gjithë kohët çdo oficer policie ose çdo punonjës shërbimi që merr detyrën, ka një kontakt me titullarin, merr detyrat, i caktohet sektori shërbimit, i kërkohet llogari për një ditë më parë, dhe këto kontaktet përditshme do të ishin bënë re nga titullarët, nga drejtuesit, nga gjithë ata persona që janë eplorë, përveç kolegëve. Dhe në këtë rast duhet të shikohet dhe të shikohet mundësia për të vendosur psikolog në komisariatet e policisë. A ka psikolog, zoti Softa, në komisariatet e policisë? Vetëm për forca speciale, vetëm për ENEA, për forca speciale. Kjo nuk është ende për ata, dhe kjo duhet bërë normë. Po, zoti Demi, thotë që çdo 6 muaj të kenë mundësi të testohen, të shikohen, si themi për shëndetin që çdo punonjës, jo po themi punës policie, por çdo punës zakonshëm, çdo punëtori i kërkohet që çdo 6 muaj të marrë një raport, a është i aftë për punë. Dhe nuk i kërkojmë punojës, po themi, që janë me uniform apo janë